Reforma në sistemin e drejtësisë duhet kryer sa më parë për të dhënë fund korrupsionit të lartë. Apeli vjen nga kryetari i avokatëve penalistë të Shqipërisë, Emir Vishaj, i cili thotë se shoqata do t'jap kontribut në ndryshimet e pritshme ligjore. Ne përkrahim reformën në sistemin e drejtësisë, pasi po e ndiejmë shumë që duke filluar që nga gjykata e lartë, Këshilli i Lartë i Drejtësisë, duhet një ndryshim rrejtësor. Është e vërtetë që në radhët e drejtësisë ka gjyqtarë të korruptuar, ka prokurorë të korruptuar, ka dhe avokatë të cilët shërbejnë si sekser, por ne në kursesi nuk mund të rrim pa përmendur ata gjyqtarë, ata prokurorë dhe avokatë që me ndeshmërinë e tyre, me punën shumë të mirë profesionale, kanë arritur që edhe drejtësia të ketë atë cakun e vet. Në këtë konferencë ishin të pranishëm dhe përfaqësues të dhomës së avokatisë së Serbisë, Maqedonisë, Malit të Zi e Kosovës. Përfaqësuesi i dhomës maqedonase të avokatisë u shpreh se bashkëpunimet midis vendeve të rajonit janë shumë të pakta në fushën e drejtësisë. Bashkëpunimi i ndër rajonal është shumë i vagët, shumë i zbet, më sënë fillestar. Përveç se një ligj flas për Parlamentin e Maqedonisë që ka të bëjë me ndihmën reciproke me shtetet të tjera në fushën penale, takime më konkrete thuajse me shtetet e rajonit fare o ka o s'ka. Në këtë konferencë u diskutua për disa nga problematikat që po kalon sot sistemi drejtësisë, si zvarritja e gjykimeve, gjykimi i shkurtuar dhe përfaqësimi i interesave të klientëve. Bashkëpunimi ndër rajonat, sepse